fizionomi rëndi botëror, po e ndryshon në e në vetë. Për ta, këtu në kontekst në Kosovë, diçka që është specialitet të jyti, kur është dhën në strategia e Mosgabovsha para fundit e zgjerimit të bashkimit në e Europia, një për i cindrimeve të qarta, për Balkonin për endimor ka qenë që bëja nuk importon kriza. Ka qenë një farë mesajë që nëse keni të Balkan, në Balkan, rahatoni nërmjet vete para se të inkuadroni në bëje. Pytja është a importon NATO kriz, a mendon ndonë që ka gjasa reale këto që po e shtynë kryministri Kurti për antarësim që një shtetë që i kontestohet shtetësia ose nuk është antarë i okb së që ka pak të lashëm një pjesë të teritorit të pranot në NATO kështu si është. Shiko, unë është nga shumë nga këndi formal juridik këtë proces, mm -hmm. duke marë parasysh zhvillimet që pëndodhi, mirë po të duhet jemi edhe real, karshi, fakteve dhe aspektit procedural të antarësimit të një vendi në NATO. Ne nuk kemi vija e fundit për të i Ukrajinës, ku një vend, ku Rusia mund t'i afrohet pra zonës e cila, pra ka vendet tjera të cila në pjesë e NATO-s. Oh. Dhe angazhimi jo antarësimi Kosovës NATO, më shumë e shërë që lidhet me qështjen e një sigurie rajonale, edhe pa diskutim që Kosova rukëtimi Kosovës duhet jetë drejt NATO-s, mirë po unë fatë këtësisht, në mënyrën se si e shërë shërë këtë gjatë lidhën e në këtë procesin e dialogut. e dialogut, për arsye se e katër vende nuk në kanë njohë, në një dhjet i traktatit e bëndë qarë që duhet ketë vendim unanim të gjitha vendeve, që një vend antarë tjetë pjesë e strukturave të NATO-s. Aktualisht, ne përmendëm e herët, fa këfori operan brenda një mandati që ka monë në bastë rezolutës 244 dhe marveshjes teknikë ushtarake. Okay. shtarake. Dhe mënyra se si dohet së tutje, u mënej që ka të bëj kërëk me konsolidimin e shtetsis. Dhe gjithë shka, e kanë thënë dhe njëherë tjetër, për i thënë prapë, në konsolidimin e shtetsis Kosovës, fatkecisht për lidhët me procesin e dialogut ju vetëm NATO, por edhe marja statusit të vendit kandidat dhe gjdo gjë që ka të bëjë në haperin edhe, në të struktura. Tash, ajo që Artani e thot shpesh, është që status kuoja nuk i konvenën Kosovë. Sa so ma shumë kohë po humbim duke e zvarri dialogun, jemi në telashe. Pytja është, nëse pajtu është, a duhet kërku dinamizim të procesit ose qasim a proaktive direkt kërë Kurti? Në pa diskutim që pajtuam, sepse përnu i këtë qëndrim sot e kanë në shtetë të bashkuarat të Amerikës mm -hmm. edhe bashkimi Europian, Ata po e thujnë të animo të që gjendja se si është, pra kjo pozicion ku nuk ka progres, si el destabilitet në kuptimin që u tha që edhe trit për elshojnë Kosovën dhe, dhe realisht ideja është që si të shkojnë drejt një zgjidhje. U më që qeveria Kosovës shumë mirë ka bo këto, këto mujtë e fundit që ka të regu me këllë mgullësi se që ka nuk do nga procesi dialogutë se cilat janë skenore të cilat i përja dhe fërdmirë që e ka bërë, por është koha që të të regoj se cila është alternativa,